pritur, muaj pasi andar Jasmina I drejtohet Andit publikisht me një video. Rrobat e tua I ke tek unë. Jasmina Kadriu dhe Andi Artanit ishin padyshim çifti më simpatik dhe I pëlqyer nga publiku në sezonin e kaluar. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pas shumë uljeve dhe ngritjeve në program, dyshja vendosen të largohen bashkë për t'i dhënë mundësi njëri tjetrit jashtë programit. As kjo nuk funksionoi dhe ish konkurentët I dhanë fund, dhe prej muajsh nuk kanë bërë asnjë lloj tentative për ribashkim. Ditën e sotme, Jasmina ka thyrë heshtjen, duke u drejtuar në një video publike Andit. Videoja u publikua nga emisioni I mëngjesit, ndërsa nga ndjekësit po merret se thirrje për ribashkim. Për mes videos, ajo I ka bërë thirrje Andit që të mos mbaj mëmëri dhe të lërë pas çfarë do lloj situate. Por ajo që habiti më së shumti, ishte fundi I videos ku Jasmina zbuloi se mban ende disa bluza të Andit. A është kjo thirrje për një ribashkim? Dhe si do të reagoj Andi pas kësaj videoje?